Quinni tu pera, quinni gamera mi sarat në Game Cost TV unë me si nëse jeni të fort, rini, nëse jeni dopt, mos rini se mundet me ndodh gjithë shka, dona me kombinu këto, ku kombinimi ik pishtuj na vyn që to s'po mundet me kombinu me kujo na kam bet me hi po drum posht që tu që kushe ka këshu Resident Evil që e kom lujt jena orë dere shtu. Ta shë poshtë kena po drumë në hi, jonë këtu muzika me njerën ndryshoj, edhe kena me hi mërënda qëtu, që një derë. Po të ndijen këto e, po të ndijen sikur me konë gjalla. Ajde tash, blokat këtu. Krejt të kam ndigju se më të ndi se të marrë dikush për imbasit e shumë po tut na e. O! Kuuu! Sa pluma duhet mi t'jep unë e ty mëre. Edhe sa pluma. Këtë duma t'ja është zita mëre. Mërë mëtë se mi shtin e jetët, mërë pis mërë. Mërë kutë shredër palidhja, qëka jeti? Ku me marrë tash pluma? Qëka kjo a juz? Si veri? Aaaa! E përdora këto! Po më mërë! A se kom ditë qëka kjo që ku e në sende? Ta këqyre ku kimi marrë sende, qëra aty? A kje, që tu? Ku ku që kam ka tut na me ishtu i? Ha! Që ku e? Që ku? Që ku pisi, hade? Hade mi t'jep një... Ec, fyr mi t'jep! Blokat, et se nuk kom tut për i teje. Nuk kom tut për i teje, unë. Edhe që e me thik. Edhe që e me thik. Qen. Pis. S'kom tut për i teje. E që kjo këtu? O. Mranda për duf ka me mërë diqka. Kombino me qëta. Ta shë mundë me përdor këta. Më shnosh pak na. Qa ashtu. Edhe i flet. Kusa sendi ko ka këtu. Tamara. Mara edhe që kjo. Së bën. Ka dole. Që tu duhet të qka me bo që tu. Që dora. Kuku që ka kam cilë këtu të qka kjo. Mërë mërë që. Në, prit. Se hand prit, aaa. Prit anë njëre. You know what, probably don't need, just remember 3 eggs and hand prit. Hand prit që tu pëthët, edhe 3 oja. Këto me mshel, një, 2. Ajde. Një, dy. Që është ashtë ka thonë ajo, handprint. Me qelë që to. Që to për qelin. Edhe këto. Su boku zhvish. Këtë du të milion qelë. Tash këto. Asë këtë su boku zhvish.
Asu boku že vieš. Učel jej. Učel. O! Mo, cu dulcă, bre, nu, nu. I shkon mirë me shkëngajtën e me bo një save, shpejt e shpejt unë e shqo. Ku ajo dera? Ma më zbloka bre. Du me dalë, du me bo një save. Mos po des pa iri. Se mu kanë tek se ta shumë. Mu kanë tek ata. Pisat shumë. Ta shë gjenë edhe një poshtë. Gjallë është e poshtë. Ku je zemër? Veç më së mdel që ashtu. Ska bim shumë. Mranda është. E pona save u hekej. E mora qilësin une. U hek. E që kur të mishtine e të dika kur del. Ha. Jëm të një pasha zotën. Kuku. Kejt ka dole, a? Bon herb. Bon mapa. A dhe shuqyr 12 pluma. Prit. E, ta shi këm bo. Veç 5. Ta shi 5 pluma i kom kështu të fort, a? Ku jeni o shpirt? Ku je zemër, ku je shpirt? Për këtë qymë ta shëke në hartën. Këtë të kam doket se dikush është shumë e mu. Qa thonë kur të krotë veshi? Ik piktuj të thojnë. Treasure photo. Pik, murem do sende. Ha. Qilci. Diqka u bo. Edhe një herba. Shkojmë kështu. Njonen veç me kombinu. Që kjo qka është? Strong. Këto për bënd të fort. Njo. Mirë. Nese në vynë. Për diqka. Unë e marim këtu. A me shku poshtë mëre. A po shkojmë poshtë ka dole. Që isha shku me bo save njere. Hello? Ta provojmë. A pon me Scorpion key.
do të mu këthy gjithë qysh që nuk o shaj e mirë për mu. Pse për vla më shtinet me luqet Resident Evil edhe o ta o kuku ik e qka po ngaj shpejt du me bu edhe një save kuku. Në është kjo glitch i lojës kur po bëj save po më heken. Që po blokon që të kur po vite save-i. Që po më pëlqen që po blokon. Ik. Ik djall. Qa është. Hajde një save. Se hupja i pak pare, tash në është da hupe dhe kjo. Ta shikom ta ha zemrën, ta shikom kësi për me qelë që si sa që si fjoka që kjo më vyfti. Ta shi kena 12 pluma ka dore ta shi, kena më barut ja 12 i kena kogja do pluma që ta shi kja shtë thonë pluma ta shi po shkojmë posht ku përna shtin kjo djall qa ka bot këtu. I shola sot ashaj. Aj këtu. Kejt po mdoket së kam vim për mbasit e. Nese një të lujt Resident Evil, kur ju dalin këta shko bo një save edhe këta heken. Hello? Hello? A, dyja? A, dyja? Nese heken edhe këta dy definitivisht e gjetim glitchin kur e bojmë save. Mbajni me, nese heken edhe këta dy të kina gjetim. Ha, që dira më shel. Ta shë qka u bo. Efte bojmë save. Qyri ma e kena zbulu glitch na jo. Kur shë të lujt Resident Evil nëse e shetë këto duhe një me ditë se e zbulu në glitchin rasisht. Tu ngajt nalt posht. Ta është bashkë dona me këqyri në ata dytë atje. Ata monstruma. Sjen po a dali në petë zdi. Qa, dull, dull, dull. Uhu, po dalin. Ua. Ore për tirate, bre. Qfar pluma të forta kene. Kështu i dame që ato pluma. Se po më heken, nga bova se i heka borë. Qfar gabimi kom boje. Një shkaj. A do në përta. Ja heka durt. Që që? Ma! Ma ma s'diq bre. Wow. Pa turm ka ongë. Po shkojmë edhe njerë retri. Ma mermendja se jena që ty te save jena po. A shkë që? Po 5 plumat forta i kena edhe 12 që si. Ta ma ku i kena bo save. Ta ma në ta dytë ku dalim. Që kjo po më pëlqen. Shtu 5 plumë o vesh
me mujt mi asilu headshot i ha njeri. Ja nisem me dal. Hajde tash. Një, dy, tri, katër. Pe. Uj! Ku... Katër më pluma më borë. S'po duhet mi u i këtë njëne. Kuku. Edhe sa duhet unë mu... O, ja preva kujt pasha zotin. Qa ka kërsit pak pare që kërsit ja e mduti. Me thika. Qa dule i tjetri, pëndim bas. E, ku për mu. O! O, qere tjerim. O, qere tjerim. Mere mëra pluma të shudgonit. Qere qep der ik. Ku sa kësine jo një... Ku me marë shotgunin, mëre? Hajde, hajde. Hajde, hajde, hajde. Ate, bojmë në një save, shtu pa prit mas. Që mu këthuj veç në fillim e... Përbojmë në një save edhe, po shkojmë edhe njëre poshtë, do nga mjë ike, rrethem, rrethem, mujshim atynve. Ka njëre është keq me bo, qa kjo? Qështu që është jem gut nga me bo save, se tash po nga këtem me krejt pak energji, e tash nga dalin e ta. Qëtu që e këndu dalin e ta? Veç mësëm delë kjoj se... A i mba se ndiva një që dull. Dull edhe një. Ta shat duhet diçka me bo këtu të... Këta agregata jo. Ujk! Ujk ta! Qëtu dhe të nga dalin në është që kjoj qilës. Për me dalë atje i shala mundu me pështu a ka diçka që të kadë. Që njoni veç mdull në bas. Ja nisë me dalë njo këtona e njo atona. Ade. Ik! Ik! Shtuje mëre! Ota! Ik tash! Kena një heba kështu. Kuo kjo? Kuna dull qaj e? Hadja kena edhe njo. Kena njo nese na hin. Edhe një herë. Për me pështu ma mira, kem drejt di ka me shku. Mor. Qa ashtu vlam që nga deren. Që njeri aty i virun. Krejt, miro. Po që shë marrë dhune këtë pa shotgun, pa pluma qëtu. Qa me bo marrë djallë. Hello?
Ku qaj kumbo veti te. Qaj kumbo save aty. Ako, a ki altia? Po ka livret kjo? Ușa crei. Ce am bo pa pluma? Coca kjo me mor këtu. Po shkojmë na drej poshtë njëra po këshim mos kofar altije ose far plumit altisa, ja. Ha. Çish çish. Qa me bota shumë e pa pluma, të regom ti mu. Qe isha shku edhe njerë me ngajt me bo save. Duf kam ju hiktin, e? Ko me bo nej pluma nej derë që. Që u bo save vetë këto. Automatikisht po bo save. Qa me bo pa pluma më doj. Ate pe marim këto. Që kjo e tre... Koko ma bre ty. Ku dol plaki. O daj. Ha? Bubu që më tërshara e. Që shumë banë më tërshara. Që me marë mërë ty? Prejtë ka dalë njerë, ka dalë. Ma! Mos im ka bre. Për do... Që? Hajde tash këtona. Se kapi. Prejtë. Herë, po s'po mbynë energjia, vla. Garahte du më rejme ta. Ata. S'po mpluma bre në nënën. Do t'mu këthy me dy pluma pasha zotën. Ton kohë në kam njek bre në unë një. Tja bëj pak kështu. Largomu. Veç që shtu duhet. Ka 2-3 erë me thikë. Që që e murë më të sharën, zëtë nja. Edhe një anë që aty për mu zemër. A, mere. Ta shtafusën e...
O să copie. Haide, taș, haide. Cu e. Eu nu cred nici că tu... Tu e, pune tu. Omo! Haide. Ala pe care sunt tură și tu. Ce e, bre? Ce e? Uçar çay. Oğlum. O ke tu kosta kazdı. Mus uçar zaman. No. Es. Ruin yere mi çıktı? Kukus, kom enerzi moje. Amo! Ok, mu ka duft me shku në bas krejt mu këthy. Mi mar arm. Se s'ko mujt me thiki, kini poja dhe vetë shumë sër me thik. Po tash po provojmë me arm. Mi mar se ko mar edhe altin edhe shotgunin. Edhe dëna me hi me... Mi aqky ftyren që si plakit bolmo se... Po na del të në kohën. Hadi del tash. Bash po më intereson kur kena me marrë, qëta kur kena me dalë, atje në derë që erë t'i muti. Besa e kohën edhe trip i mirë mi ikë, na? Se o kana njekë, veç ta këshim... Shutgoni o ka e... Aaa, ka një e pas ka shutgoni. Që son gan, këm bas meje. Qartu, qartu pak. U putë të ngojt, jem të endim t'i gjuse. Ku, ku. Ada, ada, e. Ikim tash. Mos o qartë zemër. No scope, no scope. Sa, sa i shpejt. Mosu qërë, që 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 tu u qartë është krejt. Ka dole se në kinë zonë ma herët me thikë tash. Tash i në pak si barëz. Që nësë ka i bëna së plumi. A së plumi se së ka i bënë. O ik. Mosu qartë zemër. Shkerim. Ku që e kom qa. Hade. Fryë. Qa shu. Ta shkoj e mur motërshorem. Me e ta unë motërshora. E morë më të shorën, e hongra. Njekëm, njekëm ti, njekëm ti. Që ku më kapje? A, s'ke ferme më kapë ti shtu zemër. Mosu qartë. Jo, ka du më aprish. Ik! Zidin po du më aprish. Mosu qartë zemrajme se tona e marë motorshore në dhe.
un șfin. Haide, haide cu, haide cu. Ce, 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 ce pușcă e? Rasă mrea. Ic! U! Mereu să calti. Eu preș. Aș da na memoar n-aia de motorșoară, veci. Ia mi-a dut-i trei pluma. Aha. Ma de cona, dele da ti marșa, ta marșa motorșoară. On e ripoștru. Ce-a ti atu? Ta žena pak si boraz, a? Ta štiki me post tuten primeje. Ti tu primeje. Ti tu primeje. Hong shit dresit. Tavar tyr. Ulu posht. Пожар! Их им пока. Алёса как пришло. Да, что чарту? Чарту. На вин сам аж 5 мемор не ясны. Паска я заплю мать, что? Мемор мумбуш. Мо! Gava e tu prega. Mă să pușe să tu dec. Pușcoi mă rețe. Pușcoi mă rețe, ce-a postu. Mă! Mă! Mă, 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 șfit! Mă! Cu mi puti dur te ei. Cret ju qe e kshyri qe të video qe më tu marrë me ket... Da se përbliži ma. Cret ju qe e një tu e kshyri qe të video qe më tu marrë me ket plakin djeni se është shumë zër me vra. Shumë. Gabova une pak pare qe se mora në fillim ato. Ketë... Ik me njere. Dujere thik i inim. Ajte shut. Waste of bullets, boy. Waste of bullets, po të... Pa t'jo, pa t'a bjashet. Qa të pluma? Aaaa? A të dhim ti? Se kapi kjo. Ajde. Qështu ka shkon në rrethëm rrethëm? Pum! Pum! Ku... Së ka i bojnë plumat ku zhëhesh? Super njeri. Hajde tash. A të dhim ti zemë. A shkove me mora. Hajde desajnë e pjato. Për maru në këtë energjin. Hajde, hajde. Me alti du mu mundu ish tash. Me alti. Ku e ka tëmë? Mo ati jo. Ajde, ajde po.
Pe voi nervos, pliumă. O, mă, da. E, mă, vrem și o palidie. Pictaș. Ai, cum ne dă mie energie? Buș, na, ce știu ce. O, mă! Ce cașca e? Ce-ar-tu ca examen, ce-ar-tu ce-aș-tu? Аж мундом их все. Вот метролав, ну что? О, мо, мон шпинта. Утюж гадали. Айде. Мо, мо, брета. Brai, brai, șala, schimo. Sunt leole. Ele s-a hermă. Ele s-a hermă. Mă! Asta o zamrăci. Haide ta. Nu am venit aia nataș. Haide taș, mă smudărzo, bre. Mă smudărzo, bre. Două de angulă, păi. E preva. Ce, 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 ce? Deci... Ah! Ce-o bota? Cu ca don mă? Cu ca don ta o șpir din ta ho? Se-mi leole! Do me a favor and stay dead. Bă, mă ndere, dai la rig, i depun. Shalo urui kjo këtu. Shkojmë dalë. Shkojmë motori. Bënë farë sejri atë diqka se diqa. Pëjtë më t'i këshyri që tonë arës e mresë. Čako. Mos poharojm diçka rastisht. Su ko ka edhe një derë që nështa ma vonë do të me shku qëre këto në. Ishala nuk që otë këmu, kë bali mu. Shumë kom nevoj për një medik. Medik! Foro tash edhe ti mu muqu. Hajde tash.
ka po dalim. Bo në mërë nej save shtu. Ta shko me mdal për para diçka e di ato. Qe qe O tu Spoji njere kër ka hish. Edhe nëse mder ishala muj me mbri. Mo Me bo save. Se diçka ka ndijet. Ngojmë që tu qa shpejt nelt. Edhe ta bëj save. Hadi mos bloko bre. Po ndihet dikush të knu. Po ndihet dikush të knu e. E ta shok më mërmendje se ju ka përqyqë që kjo video. Mosë më bëho share, like, comment edhe shqim video në arshme shumë. Shpejt kena me vazhdu me Resident Evil 7.